Shikoni, shoqëria kosovare është përcaktuar që të jetë një shoqëri demokratike, një shoqëri liberale, një shoqëri civile, një shoqëri që mbështetet në standardet dhe vlerat e civilizimit perëndimor. Vetëm mbi bazën e këtyre standardeve dhe këtyre vlerave ne mund të arrim synimin tjetër ton të madh që është të pasporësisë e Kosovës, konsolidimin si një shtet demokratik dhe integrimin në sistemin në bashkësinë e vlerave perëndimore. Natyrisht, në kushtet kur Kosova ka qenë një ka funksionuar si një shoqëri e hapur, si një shoqëri e lirë, shumë kush është munduar që ta keq përdor këtë hapësirë të lirisë së Kosovës për ta dëmtuar Kosovën. Do të thotë, një nga fenomenet më negative të cilën, me të cilat ne jemi ballafaquar pas luftës ka qenë, do të thotë, depërtimi në Kosovë i lëvizjeve radikale, islamike dhe jo vetëm islamike, të cilat, do të thotë, kanë pas agjenta të dyshimta, agjenta të rrezikshme për orientimin strategjik, gjeopolitik edhe kulturor të shoqërisë së Kosovës. Do të thotë, rrymat të ndryshme që qofshin të salafizmit politik, të vahabizmit, dhe më thonë, rrymat të cilat më shumë se sa nga vendet arabe, për mendimin tim, janë influencu, janë sponsorizu, edhe janë bështet, nga ato forca brenda dhe jashtë Kosovës që kanë pas për qëllim, apo kanë ende si qëllim që Kosovën ta binë në situatën e një shtetit të dështuar. Dhe kjo ka qenë më shumë ajo prekupimi im. Shikoni, shpesher njerëzit janë mundu dhe të të me ma dezorientu do më thënje në kësaj kauze, do më thënje në këti angazhimi. Shikoni, si filozof, unë i takoj shkollës liberale. Mendimet e mija janë filozofi politike liberale. Në konceptin e një liberali nuk përfshihet urrejtja ndaj një religionit të caktum. Unë e kur një jetën time nuk e kam urry një religion për se. As islamin, as krishterimin, as judaizmin, as... Për mund gjitha fetë janë të barabarta në thelbë. Problemi është se si përdurën ato fi. Dhe kush i përdurën, për shfar qëllime shi... Si me politikë. Po, si përdurën. Problemi është se në Kosovën e pas luftës, islami është përdurur nga struktura, nga agentura, nga grupe të cilat kanë pasë synime kundër Kosovës, kundër konsolidimit të Kosovës. Si shpjegohet gjithë këj pasion i madhë për vahabizmin në Kosovë? Thelbi është që me kriju një hendek kulturor midis Kosovës edhe Evropës. Që Serbia, dhe tëtë, meri në gjallë propagandën e saj të vjetër që ka prej pashiqit të meheret. Se shqiptarët e Kosovës kulturalisht nuk janë evropianë. Se këta nuk kanë të bojnë fare me Evropën, se këta janë popull me vlera, me bindje, me sjellje aziatike. Rrjedhimisht këta nuk e merituin shtetin. E me që nuk e merituin shtetin, këta duhet, pavarësia e Kosovës duhet të rishqyrtohet. Ky është problemi. Të thotë vahabizmi, t'jam krejtësisht i qartë dhe të mos flas me eufemizma. Vahabizmi në Kosovë është projekt i Serbisë. Nuk është projekti arabëve. E qartë. Arabia Saudite në kanë njoftë njëve para 10 viteve, apo batën. Ende sot e kësoj dite nuk ka ambasadë Kosovë. Se s'ka kur farë interesësh Kosovë. Problemi është që ideologjia Arabi Saudite përdoret nga edhe sponsorizohet nga fqinjë ynë arbitësori veriut për të dëmtu Kosovën në perspektivën e saj evropiane. Kjo është problemi, do të thotë, problemi im nuk është për islamin, o problemi me përdorimin politik edhe geostrategjik të islamit kundër Kosovës.